Ai zbrar të dhe respaku dhe, nuk arëncish vetë vrasje. Po më më mirë se... nuk ekziston vetë vrasja, ekziston vrasja, nuk ekziston vetë vrasja. Dhe atë e vrau spaku, atë e ka vrar drejtësi e re pra. Ka e shumë e thjesht. E ka vrar oficerit si morën denocimin, e ka vrar Dumani, e ka vrar gjithë ata prokurorë që kishin detyrimin ta dëgjonin atë individin. Kështu që atë e ka vrar drejtësia, kaq. Ne nuk po gjykojmë vendimarrjen e një individi i cili i kalon, domethënë se ne nuk e dimë se sa probleme ka patur ai këtë çështje. Fakti që ai troket tek zyra e drejtësisë, minimalja edhe në qoftë se nuk ishte e mundësi kryetari i SPAK-ut, Altin Dumani, ka njerëz të tjerë aty të cilët mund ta presin.